Ska ti bërë smodhe? Të vini kompani lëbuse, ti japi 5000 euro zotit Sula. A del me foto. Ni nga Afganistani, a del zotit Sula. Keni ekspertizë të lëbimit me para. Ni përfërsi nga Afganistani. Mos ngatërro më me Lul Bashën. Po jam kompani lëbimi. Ekspertizë. Kompani lëbimi, a pret. Mos ngatërro. Po nuk e pret? Jo, jo, mos. Nuk e pret. Dakor. Mos ngatërro. Tani nuk çeke formati i kongresmenëve amerikanë. Ju jeni këtë që ka për lëbimin, për paratë lëbimit ju jeni. Ju garantoj. Si një njohës i politikës aq sa njohun, dhe nëse do mbjeri kjo fjalë në tokë, mbas pak muesh, mbas pak vitesh, do më thoni që ka një njëri që s'me ka vesh erë fare nga politika. Zoti Basha. Çfarë do të bëj? Zoti Berisha nuk po merrem me telefonin. Kemi mbyllur historinë sepse di ngjarjet. Zoti Basha ka marr kartonin e kuq, të kuq po të kuq dhe kur del nga loja nuk thash dot në lojë më. Në 2019, kjo është 100% e sigurt. Ja po të ngjarë shtimin. Djegë mandatave, 1. Dhe pas isparet edhe i ka thonë, tekstualisht amerikanët, do të shpallim organizatë terroriste partinë demokratike. E mbame apo si mbame? Nëse bllokoni zgjedhjet, po.